pa popullat të shëndosh s'ka as rritje ekonomike, as cilësi jetese. Koalicioni ynë synon një sistem shëndetësor i cili do jetë i përkushtuar ndaj shëndetit të popullit ton si një e drejtë njerëzore dhe e mirë publike. Në këtë kuptim, pasojat e shkaktuara nga pandemia e infeksionit me virusin SARS-CoV-2 dëshmuan se shteti me institucione shëndetësore dështuan në menaxhimin e kësaj situate si pasojë e neglizhencës dhe gabimeve konceptuale për të sotmen e shëndetësisë son dhe mungesës së vizionit për zhvillimin e saj. Gjatë qeverisjes të koalicionit, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa do t'i zbatojmë masat në vijim, do t'a praktikojmë seroprevencën, do të bëjmë trajnimin e vazhdueshëm të personelit shëndetësor për t'u përballur me sëmundjet ngjitëse. Do të evidentohen personat me rrezik të shëndetit mendor si pasojë e pandemisë. Do të ofrojmë specializime që në çdo vend banim urban të ketë minimum nga një epidemiolog, infektolog dhe anesteziolog. Do t'i rishikojmë dhe riorganizojmë rezerva shtetërore të mjeteve mbrojtëse për personelin mjekësor dhe do t'a stimulojmë prodhimin e tyre vendor. Do të caktojmë qendra mjekësore rajonale. Do të organizojmë digitalizimin e plot të sistemit shëndetësor. Do të rishikojmë zbatimin e partneriteteve publiko-private në shëndetësim publike, duke hapur debat publik e transparent. Do të hartojmë hartë elektronike të institucioneve shëndetësore publike, ku në mënyrë transparente do të identifikohen dhe paraqiten vendet e lira të punës. Do të angazhohemi për rritje lineare dhe kolektive të pagave, pa përjashtime. Do të angazhohemi për stimulimin e mjekëve në sektorin primar për të punuar në rajonet rurale. Do të angazhohemi që fakultetet e mjekësisë të organizojnë ditët e karrierës ku 10 studentëve më të mirë të gjeneratës të ofrohet punësim. Do të miratojmë ligj për veprimtarinë e mjekut. Do të angazhohemi për edukimin permanent mjekësor brenda dhe jashtë vendit. Do të angazhohemi për përfaqësimin e procesit të ndërtimit të qendrës së re klinike universitare Nëna Tereza në Shkup. Në mandatin ton qeverisës, prioriteti i lartë i koalicionit do të jetë investimi i 30 milion eurove në Spitalin Klinik të Tetovës dhe investime në renovimin dhe ndërtimin e spitaleve në Kërçov, Gostivar, Struk, Dibër dhe Kumanov. Do të hapim qendra për mjekësi urgjente në të gjitha vendbanimet e mëdha. Do të themelojmë qendër për menaxhim eliminimin e mbetjeve medicinale. Do të krijohet sistem i drejtë dhe efikas për planifikimin dhe miratimin e buxhetit vjetor në institucionet publike shëndetësore. Do të angazhohemi që lista pozitive të pasurohet me preparate inovatore për të rritur kështu mundësin për barna cilësore të sigurta dhe të efektshme. Do të ndërtojmë mekanizma efikase për kthimin e dinjitetit të odës së mjekëve. Kujdesu për shëndetin, rrethon numrin 5, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa.